3 dekada më parë, kë vendi mbledh dhe me urdhër të komandantit legendar. E në njërën prej takimeve, pas një aksioni në Drenas, çlirimtarët ishin fotografuar. Bashk me Adem Jasharin më 1992, ishin edhe vëllajti i Hamza, Ilas Kodra, Sahit e Musa Jashari, Jakup Nura e Samil Ushtaku. Tre të parët ranë heroikisht, derisa të tjerët shpëtuan, por me plagë të rënda. Ideja ka qenë e Ademit, në mund që bëhet kjo fotografi, dhe se cili pej neve që kemi qenë të armatosur, asnjëherë nuk e kemi mendu që ne kemi bo luftën. Imazhi që u shkrep këtu në vendin e quajtur, Kërshi i Prellovcit, sipas Lushtakut, u bë me kërkesë të komandantit legjendar, me qëllim që të frymëzoheshin të rinjët brez pas brezi. Kemi qenë të armatosur të nëherët. Nuk ka qenë fotografi, veç hajtë dalëm të armatosur. Esajt Jashari ka një shpjegim pse kishte mbajtur në qaf Ilas Kodrën. Ilas Kodrën dhe ko shak i gjeneratës shkollë fillore, po edhe kënë bosë ma betë shumë të lirë me ta. Bike pak si ma përshtatëshëm, e mund ku pëm leni, hajde hëpë gra. Këthot se fotografin e kishte shkrepur Sami Nura. Edhe me aparat, mi gjestem në ka fotografu që ka pru pe i Libije. Po, në të kohë, kom aparat profesional. Por atë qast, kishte munguar Fadil Kodra, anise ishte pjesë e grupit. Andaj e kamerak pse mungoj në fotografi, ndonëse nuk i gjelozon shokët. Fotografia është e bukur, është një kujtim, një por ju i notin shumë vjenë, absolut, që jemi shokë gjithë. Kë vend është afër shtëpisë Jakup Nurës, i cili gjendet jashtë vendi, derisa me Musa Jasharin, klani nuk arriti të kontaktojë.